100 vjet më parë përfundoi lufta e parë botërore dhe pikërisht në shenjtërimi për këtë datë historike për Europën mbar, mira pishtar u dogjën në kështjellën e kullave të Londrës për nder të përfundimit të kësaj lufte. Mira pishtar u dogjën në kështjellën e kullave të Londrës në nder të përfundimit të luftës së parë botërore pikërisht 100 vjet më parë. Ceremonia u përndes kur anëtarët e ushtrisë britanike dhe vullnetarët i vunë zjarrin rreth 10.000 pishtarëve në këmbët e kullës. Ndërsa vizitorët të cilët ishin të pranishëm në këtë ceremoni nderuan me një minutë heshtje të gjithë viktimat e luftës së parë botërore.